Problemi me asistent për nxënësit me aftësi të kufizuar mbetet i dukshëm në kryeqytet. Për dy nxënës të cilët kanë çrregullime shëndetësore, aktualisht duhet të kujdeset një asistente. E ky numër sipas drejtoreshës për arsim, Jehona Lushaku Sadriu, mbetet i vogël. Prandaj, ajo kërkon ndihmë nga qeveria që ky numër të rritet. Komuna Prishtinës ka një numër shumë të madh të fëmijëve që kanë nevojë për mbështetje. Dhe momentalisht nuk e kemi numrin, jemi shumë larg nga numri nga kërkesa. Na duhet buxhet shtesë dhe këtë buxhet duhet ta kemi miratimin nga niveli qendror që i bie qeveria. Besoj që qeveria duhet të ndoaj një fond enkas për mbështetje të këtyre fëmijëve. Nga sindikate e bashkuar thonë se edhe mësimdhënësit po kanë vështirësi në mbajtjen e procesit mësimor. Me angazhimit për gjithë përfshirje, ne nuk kemi qenë kundër që edhe fëmijët që kanë pak më shumë të lashe shëndetësore, cila do qofshin, të jenë bashkë me në klasë të shkollave, por ato shkolla dhe ata mësimdhënës duhet kënë mbështetje shumë më të madhe, të kemi shumë më tepër personele mbështetës, të cilët më shumë do të mirëshin me këta fëmijë, e mësusi të mirët me fëmijët të tjerë. Mbështetje nga niveli lartë përkërkon edhe eksperti i arsimit Ismet Potera. Nëse është pengesa që ministria nuk po ju ndan ose Ministria e Financa për shkak të buxhetit të mjaftueshëm, atëherë vërtet duhet të alarmohet kjo çështje se vërtet kanë probleme edhe shkollat, edhe familjet, sidomos po edhe mësuesit, gjithsesi mësimdhënësit, të cilët në klasat e tyre kanë fëmijë të tillë, si të punojnë, si të ndihmojnë zhvillimin e tyre. Sipas Ministrisë së Arsimit, asistent personal duhet të kenë vetëm nxënësit me aftësi të kufizuar të rënda dhe të shumëfishta, të cilët nuk mund të qëndrojnë në klasë pa përkraje të asistentit.